Ky emision mbështetet nga Javën që lam pas ndoqët, u bë pastrimi i motorit dhe veturën e dërguam për riparim. Tek dyert dhe kapaku i motorit u punua tek vetura Golf 2 me ngjyrë të kuqe, ndërsa u bë edhe përgatitja për parangjyrë. Ndërsa sot po e largojmë golfin e bardh nga pjesa ku është punuar me Saldem. Për 10 ditë ai qëndroi këtu dhe për këtë kishte arsye. Që e bënëm kontrolën detalet e veturës me djenë ka puna që është bërë dhe saldimi që është kryer. Ne me qëllimi kemi lanë 10 ditë nuk kemi punua në goldyshin e barë, për arsye që opinionit gjërë ti tregojmë se që ndodhë me veturën ku bëhet saldimi dhe ndrimi pjesëve të reja në karoseri. Që të thëtë, në mbrana 10 ditës, ku mund të përcjellëm edhe me anë të kameras, ku me njëherë në ambientin e mbranshëm që shka fillu korozioni, lemo në ambientin e jashtëm nëse kish pas me ndodhë kjo këvetur. Që do të thënë, brana 10 ditët vetëm ka fillu të bëhet korozioni në pjesët ku është punua dhe salduar. Pasi që djem, do e pastrojmë, do fillojmë me njëherë me antikorozion. Në rast se, në këtë rast e një fjallë që e kemë tash, nuk shkojmë me antikorozion, mbranda një kohë shumë shkurt, ka mundësi që të delë korozionin bindu. Nga dalë po shkoj me përgatitjen dhe pastrimin final të vendeve ku është bërë saldimi. Është koha të largohet ndryshku dhe tani të gjitha pjesët duhet të pastrohen. Kohë po vazhdon edhe largimi i ngjyrës së vjetër, po ashtu edhe largimi i shiritave dekorativ, të cilët do të zëvendësohen me të rinj. Kjo veturë ishte e kalbur në pjesën e poshtme, tek pragu, gjysmë hënat dhe në pod, por lart ishte më e ruajtur. Është koha për largimin e ngjyrës për të krijuar hapësirë për parangjyrën.
po bëhet izolimi i kabinës dhe po ashtu edhe pastrimi i pjesëve ku do të përdoret produkte antindrëshk. Ky proces po bëhet me shumë profesionalizëm. Gjendja ke, po të dhe vetë nuk e shumë e mirë, po mas varitjes, mas parnime ku i pat, dhe me thonë tash gjendja ordë ma e dukshme dhe përduket dhe i ka orë vijat, i ka orë senet. Tash përshkujna me pastrimin edhe direkt me antikorizion. Antikorizion duhet me lonë deri nestra, nestra mujna me fillu e dhe vena i kena me përmisu me kitë. Në mënyrë që antindryshku të funksionoj dhe pjesët të pranojnë, së pari duhet të bëhet pastrimi me antisilikon. Nëse kjo nuk bëhet, në të ardhmen mund të shkaktoj problem ose shfaqje të ndryshkut. Ky produkt zakonisht pastron yndyrat dhe mbetjet e gazrave në pjesët e karrocerisë. Po largohemi në pjesën e përzierjes së ngjyrave. Antindryshku të cilin jemi duke e përdorur është i brendit Standox dhe mbron pjesët e vjetra nga ndryshku, po ashtu edhe pjesët e reja, në vendet ku janë salduar, dëmtuar apo riparuar. Hedhja e tij mund të bëhet në të gjitha temperaturat, varësisht se në cilën periudhë të vitit jemi. Por është shumë e rëndësishme që pas përdorimit të qëndroj minimum 10 orë në mënyrë që të thohet vetvetiu dhe të qëndroj sa më gjatë. Ndërsa po ndodh ky proces, është koha t'ju sillim storin e parë për këtë emision. Në Automania vjen Eron Preniqi, çfarë prezanton ai dhe çfarë karakteristika ka vetura e tij e shihni tani. Kthyen përsëri tek pjesa më e pëlqyer për ju. Në Drive Zone po restaurohen aktualisht dy vetura të qytetarëve dhe gjithë kjo tashmë po bëhen një vet që po bëhet falas. Kthehemi në punë. Punëtorët e Porsche Prishtina me profesionalizëm dhe duke i kushtuar rëndësi çdo detaj, po punojnë që këto vetura të kthehen në gjendje të rregullt dhe funksionale. Është koha për një tjetër proces, po bëhet përzierja e kitit. Nga viti i prodhimit të veturës e dim që është tashmë 35 vite e vjetër, prandaj që kjo të ketë qëndrueshmëri, po punohet me kujdes dhe produkte shumë cilësore. Fiber Kit po hidhet në vrimat e thella dhe hapsirat në të cilat është salduar. Ky produkt ka qëndrueshmëri të lartë dhe është rezistent ndaj faktorëve të jashtëm dhe natyrisht mbron veturën nga ndryshku. Për të tharë, i duhen 30 minuta. Tash po e largojmë nga pjesët që është vendosur dhe është koha për gërryerjen e sipërfaqeve. Dhe pas kësaj vendosin e një produkti tjetër, Kit Light apo kitin përfundimtar.
Këtë po e shpërndajmë në pjesët e dëmtuara, jo vetëm në ato që kemi riparuar, por përfshirë këto edhe karoserinë. Është koha që vetura të lihet për t'u tharë, dhe ne këto po e mbyllim edhe emisionin për sot. Ju urojmë weekend dhe javë të mbarë. Për të qenë pjesë e emisionit apo për çfarëdo tjetër, na shkruani në faqen tonë në Facebook dhe Instagram Drive Zone Klan Kosova.